Këtu jemi në klinikën e urologjisë. E kam përshtypjen që nuk ka lidhje kjo me klinikën e urologjisë. Pas këtu do të shkoj në Malishev, atje do të vizitoj një fermer jashtëzakonisht të suksesshëm. Kam përshtypjen që nuk ka lidhje as me të. Pas ditë do të kemi një mbledhje të qeverisë e mbase atje do të mund të jetë vendi për pyetjet e tjera. Urime edhe një herë për këtë përurim të klinikës së urologjisë të transformuar në mënyrë rrënjësore e modern. Pacientët për shërim të shpejt dhe të plot. E falenderoj ministrin Arben Vitia, drejtorin e SSKUK-s Elvira Azizin dhe dy deputetët të cilët na janë bashkangjitur sot, doktor Haxhi Avdylin dhe Fitore Pacollin. Pra, jemi këtu që të shprehim falënderimin dhe mirënjohjen e thellë për të gjithë juve, doktor, infermiere e infermier, për punën e palëllshme të pakursyer që bëni dhe ne kemi për obligim që t'ua krijojmë kushtet edhe juve, por edhe pacientëve në mënyrë që ata të cilët janë detyruar të vinë këtu, të dalin sa më të gëzuar e sa